Ja bih pitala Blertu kako je došla da, na ideju da snimi ovaj jedan film koji zapravo govori o ženi iz Kruše, sela u kojem je preko sigurno 100 mladih žena ostalo sama sa decom. I kako je, znači, pored tog užasnog zločina, vi vidite u filmu onaj kamion koji je delom potopljen u reku, u Drim, to je zapravo kamion kojim su ubijeni ljudi, oni koji su ubijeni pa paljeni, posle toga ima indicija da je bilo i živih, koji su utovareni u taj kamion i potopljeni u Drim. I taj kamion mi vidimo nekoliko puta, ali znači, pored svega toga, Blerta se opredeljuje i snima film o ženi koja izlazi izvan tog etničkog koda. Ona brine za svoju porodicu, ona brine o drugim ženama i poruka je zapravo jedna velika poruka koliko malo pažnje ima za taj život koji mora da počne iz početka. Nakon zločina, nakon svega, život počinje zbog drugih, zbog dece, zbog budućnosti. Jam shumë e lumtur që u shfaq filmi sonte këtu. Për mua është hera e parë që shfaqe një punë temën në Beograd. Mirë po, për tregimin e zonjës Fahrie, është një tregim që e kom dëgju në televizion, fillimisht. Në fakt, burri e Martani ka dëgju dhe më thiri, thash një tregim shumë rëndësi, një gruje që e ka burrin në mesin e personave të pa gjetu në luft dhe e ka marrë patent shoferin dhe po punon dhe për këtë punë është para gjyku. Fillimisht për shkak se shumë filma të shkurt i kom bo me një qasje satirike, mu dok pak, në shtadhe në atë kohë më kohë në Amerike, mu dok pak situatë komike mi ju të regu drejten. Kështu që mendova që në ashta moj me bo pak një film të stilit shumë filmave në Balkan, me trajtu një qashtje serioze pak me satir. Mirë po, kur jëmë këthyn Kosove dhe jëmë shku me taku zonjën Fahrie, për cilën kom dëgju dhe ma herët, por nuk e kom taku personalisht. Kur e kom taku në person, kemi fol dikon 5-6 orë me to, sepse kom qenë bashkë me ju ka gashin aktorën që e ka lujt zonjën Fahrie, me aktorën Armand Morina dhe me Artanin. Me që isha me dy aktorët njofton, ajo me njëherë ke pajtimit me bona fejnë për to dhe kemi fol dikon 5-6 orë në përshka ka kalu ajo. Si gjatë luftës, prej momentit kur edhe kanë hy forcat edhe i kanë dëbu njerëzit edhe i kanë marrë krejt burat, deri në momentin kur une e kisha taku në vitin 2011, kjo është para 10 viteve. E dini për këpë flasë, është një gru shumë e fort, është një njëri me shumë energji, është për kundër shka i ka ndodhë prape ka një farë pozitiviteti. Nuk jep edhe shumë emocion, për që atë arsion ashtë ta kemi vendose dhe ylkën me portretizu si t'il. Edhe folke për krejt gjanat me një qëndrim shumë stoik edhe t'fort. Kështu që normalisht që kuptova që kjo film nuk ka t'bëj me satir. Kjo duhet me qenë një film, një dram për një gru të fort dhe kjo ka me qenë detyra jam prej këti momenti me portretizu këtë karakter të fort në ekran. Dhe ma ndej kur ndëgjën të regimin për shka ka ndodh, krejt që i ka ndodh asaj, është edhe, ma ndej edhe personi është gjallë, është përgjithësi në fillim shumë e madhe, sepse ajo ka hekë shumë një jetën e saj, gjatë luftës e mas luftës, fillimisht pëse u konë shqiptare, ma ndej pëse është gru, dhe për në film dush mu fokusu që ka me të regu. Për shumë arsye, filmi du të mu konë dikon rrëth një ore gjysë. E dyta, dush me vendosë që ka pëdon me të regu. Qëka është ajo nështë ta që t'kallon për shtypje. Dhe normalisht që në fillim skenari ka qenë ma i gjatë, ka qenë një pjesë edhe e luftës, për shkak se e ka shumë interesante dhe të regimin që shka dalë prej Krushës e që shka shku deri në Rugovë të familja asaj, kanë hu fmit, e ka hu qika, e ka gjithë qikën, e ka një të regim shumë interesante, po dhe dojsham e pa pak burrin e saj në film.
për me, ndoshta me nësha që qashtu ma ma shumë ndim dhimbjen për mungesën e ti. Mirë po gjatë zhvillimit skenarit, o da shumë e me ndu prapë so, në cilën pjesë të tregimit saj më e fokusu dhe qka po du me tregu. Dhe për mu ka qenë me rëndësi me tregu qatë fuqin e saj si gru, mbi të gjitha, sepse i ka kalu gjitha pengesa që i ka pas edhe në fund është një tregimi suksesit, për kundër dhimbjes, për kundër gjitha saj që ajo edhe sot e kësaj dite e kalon për shkak se ende, përveç burrit, i ka edhe kunet edhe shumë persona të pagjetun, në familje, po edhe në krejt fshatin. Në këtë mënyrë vendosa me u fokusu në pjesën e saj të regimit prej kur e filon biznesin deri në momentin kur veç filon edhe me i ecë ma mirë biznesi, edhe gjithmonë mandej normalisht në prapavi për me ju këthy edhe pytje se si kemi vendos që një të regim me një fshat ku ka ndodh një masakër e madhe, pjesën e luftës me të regu në këtë mënyrë, Kosova është vend i vogël, komplet Ballkani është i vogël, me shumë probleme, po i vogël në përgjithësi. Na shumë njerëz për shembull nuk e dinë as ku është Kosova. Emri Blerta është emër shumë i zakonshëm për shqiptarët e Kosovës, e dinë çdo i dyta çike ka emrin e gjeneratës sa me ka emrin Blerta. Kur shkova në Amerikë as dishin ma thon emrin. Dhe e dyta ma nuk e shumica nuk e dishin Kosova, Kroatia. Tash jo, na s'kemi deti, na jemi ma në mes, aty ma por se Kroatia. Po, e është ma tepër që tani mas një 6 mujve mërën vesh që jëmë shqiptare për Kosovës, se pas kanë Kosovë shqiptar, e pse një të ndamë, o historia e Balkanit, më zëmë që të një anë. Kështu që është gjithmonë për fin bërës, besa e dhe me të, kur vjen për një si vendi, gjithmonë dush me aspegu shumë prapavin, qëfar kulture, qëfar tradite, prapavin politike, cila është pjesa ma shtirë me osvigu. Për neve është letë me kuptu një film dhe Balkanit, edhe kur ka shumë elemente politike, sepse na jemi mësu, kemi jetu në qatë periudhë. Unë i këm pas 6 vjetë, kur Slobodan Miloševiqi ka arë në fuqi, kur në ndajtën, sërbë të anej, shqiptarët kënej në shkolla, edhe filloj krejt vitet e 90-ta, kështu që kemi i majnë men krejt atë periudhë shumë mirë. Mirë po njerëzit tjerë, kërja u të regon, nuk e kuptojnë. Dhe mandej si finë bërës, do në me marë vendimin, a do në me u marë me pjesën, me ja u spigu, qoftë edhe kulturën e traditën shqiptare qashtë shëndetaje, apo për e të regojmë një të regim njerëzor, që audienca me u lidhë si njeri me njerin, e nashta mësë me bo shumë pytje në cilin vend, kush është armiku, kush është viktima, kush është i fajshmi, kush është i pafajshmi, po nashta me u lidhë shumë a shumë me elementi njerëzor të karakterit kryesor, me luftu, me knu, me kajt, me punu, me ecë në rukëtim bashkë me karakterin kryesor, se sa me bo pytje, a janë shqiptar, a janë sërb, kush e ka bo këta, kush e ka bo ata. Sëpse në qatë mënyrë menoj që është shumë a mirë me komuniku qoftë edhe për krimet edhe për dhimbjen. Në qatë mënyrë audienca është shumë ma e ofërt me karakterin kryesor. Dhe dyta për kundër faktit që sanet në për cilat kemi kalu, edhe unë personalisht, po dhe krejt në atjertë, pavarësisht për cilit nacionalitet jemi, unë menoj që edhe duhet me u tregu. Në ashtë ta e kom po ma shumë ma si kom punu në këtë filme, ashtë ma te për në skenarin të emë dy që është i bazum në jetën personale të emën në vitet e 90-ta në Prishtinë, po e shë sa pak kemi folë. Sa pak kemi folë në për çka kemi kalu, e sa pak e kemi tregu të regimin tonë se cili prej nesh, pavarësisht që se cili kemi këndvështrimin tonë për të kalumën tonë. Është e pa mundën ose pas këndvështrimin tonë, sepse se cili perceptojmë dryshe gjanat, po dhe se cili kemi qenë nga një kënd tjetër i përjetimit të momenteve caktume. Mirë po, tregime tona mundemi me i tregu edhe pa nxit urrëtie, edhe pa nxit edhe ma shumë agresivitet, sepse menoj që i boll kemi pas urrëtie. Unës nuk menoj që kësha pas qef djali e dy djemë të mi me urrejt dikon.
dhe na kemi përgjithsi kur bojmë film, kur e përdorëm një medium që është shumë I fuqishëm, për fat tonin filmi ka pas shumë sukses dhe nëse të këshëm bo një film që kishë ndjel urrejtje, nave që kishëm forcu urrejtjen edhe ma shumë. Kështu që në atë aspekt jemi mundu me të regu një realitet, po pa bo me gjeshtë shumë. Sepse në qatë mënyrë kemi menu që kemi përgjithsi që me folë për gjana në aspektin e diskutimit, në aspektin e shërimit, në aspektin e qlirimit të krejt aty në emocioneve që I kemi mrena se nuk... Nuk e di në shtetet tjera apo në Kosovë nuk folim shumë për ato që e një mrena. Hala nuk e kemi, shala gjeneratat e reja kanë, po gjenerata jeme të paktën nuk e ka pas shumë me folë, as për luftën, as për çështjet personale, thjesht s'kena folë shumë për ato që kanë ndim mrena. Tash po munohemi kadal me folë. Po të paktën është mirë me folë për mes filmit, po... Jo me nëzitë urrejtje, dhe ma shumë. Slušali ste ne? Važi. Znači, stvarno želim da se zahvalim na ovom filmu. Mislim da to što si pričala o tome da kroz filmove treba da gledamo nekako dalje I da ne širimo mržnju, to svi kažu, ali jako malo ljudi to na kraju napravi. I ovo je po meni jedan od revolucionarnijih filmova iz ovog regiona koje sam gledao, upravo zato što konstatuje političku istoriju, poštuje žrtve, ali ne prihvata narativ žrtve. Dakle, ni ti kao autorka ne prihvataš narativ žrtve, ni protagonistkinja ne prihvata narativ žrtve. I mislim da je to prelepo, zato što je ovo film o životu zapravo. I ovo je meni nekakav... feministički manifest žene jedne koja se bori protiv celog sveta. Mislim, ja sam samo gledao dokle će da ide I šta će da se deša. I to što vidimo na početku da je bazirano na istinitoj priči čini stvari još težom, ali nema veze, čak I da nije ovo funkcioniše potpuno savršeno kao film, a nije pakovano. Meni problem sa većinom tih naših filmova, to uglavnom nekako pakuju ljudi filmove za strane fondove I na kraju ne ostane nikakva lokalna istina. Ja nisam živeo u ovakvoj sredini, ali osjećam tu istinu. Osjećam ljudsku, osjećam umetničku istinu I baš me zanima da li imaš neki link sa takvim zajednicama, porodični, ili si kroz razgovore sa njom došla do toga kako oni žive svaki dan, zapravo šta je suština tog njihovog života. Po te jedin kur të bojim film, duhmi mu konë sinqirt. Se e mira e punës tonë është që s'kena nevoj me folë shumë për punën tonë, se neve na lypim vish linkun edhe pasportin, edhe na du t'nja uqu edhe shojnë filmin edhe shojnë punën tonë. Dhe filmin nuk e përbalon jo të vërtetën, ose paketimin që posoti, se publiko është I meqëm, ta shë kemi telefonat e meqëm, kemi tabletat, kemi Netflixin, përshojmë shumë materialet buhra pe kitë botës, kështu që publiku nuk e duron kamuflajën. Mirë po edhe në kuptimin e fahris, një diçka dhe që harrova me thonë lidhje me urrejtjen është që edhe na pavarësisht që duhemi mi tregime tona, qoftë si shqiptar të Kosovës, qoftë si sërb të Kosovës, qoftë si sërb të Serbis, ose Bosnjak Bosnjës, ose kudo, duhemi mi tregu tregime tona, mirë po pytja kryesore është edhe apo dojmë na mu përsërit historia, apo veç po dojmë diskutu që mu shliru, që thash ma herët edhe nashta mu shliru prej asaj, kalu me jo që ashtë mirë të përbashkët. Unë e kom lindë dhe jam rritë në Prishtinë, kom kalu pak vjetë në Amerikë, jo shumë, gjatë studimeve, po unë jam rritë në Prishtinë dhe për fatë të mirë nuk më kanë vra kërkon në luftë, ose nuk e kom kërkon familje në mesin e personave të pa gjetun. Po prej ati momentit kër në ndajten,
edhe kom pas një shoqe sërbe në hymje, po prej 89, as ma vish nuk fëlshim me njëna tjetra, edhe pse kur I kom pas 6 vjet nuk kom di sërbisht, po nuk e di që është kemi komuniku. Po prej ati momenti visë kemi folë ma me njëna tjetra, nëse morëm vesh që ata janë ata, na jemi na, edhe zbanë ma me folë. Unë e ku kom jetu në Ulpian, ku shumica kanë qenë sërbë, do më thonë tre familje shqiptare dhe 12 sërbë kemi qenë në hymjet banesës tonë. Me gjithat ka pas një familje ose dy nështa që kemi folë, po me tjertë në përgjithsis kemi folë. Edhe pse se kom hu përkan, kom qenë dëshmitare shumë protestave, e shumë prej dritarës të kuzhinës, kom pa shumë maltretime, kom pa shumë shpesh nga ka mush banesa me protestus, kur I ka njek policia, kanë him banes tonën edhe nas prindi kena pas në punë, kështu që kena qelë dirën, kena shtim rana për me pështu njerëzit, kështu që jem rritë dhe kom pa shumë gjana, po në shtadhe unë e kom shumë urejtje, nuk më I me muhu që nuk, kur më ka thonë Vesa me arnë Beograd, nuk u konë pomre që shjo, po vi, e kom pas edhe unë pytjet e mira, ku ka mu shfaq filmi, qka kena me bu, pse në Beograd, pse se është e natyrshme, unë I kom pas 16 vjetë kur ka ndodhë lufta dhe unë e kom kujtimet e mija ndaj policve sërbë, ndaj gjuhës sërbe, ndaj asaj që nuk më imi muhu, edhe nuk më imi shly, vish pëse sot jëmë ma mendje hapur dhe menoj që duhet jetojmë gjithë barabartë dhe duhet jetojmë bashkë. Sepse disa ndjenja nuk mund është me I hekë veç ashtu. Mirë po prapë se prapë, kom najtë shumë me fahrim, mbi gjitha na jetojmë shoqëni patriarkale, unë edhe sot jetojmë shoqëni patriarkale, edhe për kundër faktit që në Kosovë ka shumë finë bërë se gra, edhe për shumë në aspektin e finë bërjes nuk është që para gjykosh pëse I gru e përbën filma, aty këto të alëshojnë a I fjallë, na, edhe na, edhe me bo filma pak zërë, po gjithmonë pritët që gruja më konë na, gjithmonë pritët që gruja me ditë me latesha, me bo drejhen, edhe hala unë e bëj drejhen që do t'in shpe. Jetojmë hala në një shoshni patriarkale, po nuk është se kom përjetu diskriminimin dhe në qatë masit fahri, sepse edhe nana jam ka vozit kërë edhe para luftës në Kosovë. Po me fahrin kom najtë shumë, ju mundu mësë me shku shpesh se saher që kom taku, ajo s'ka mujtë mandej me flajtë o natën, se o dashtë mi kësy kujtimet e saj, po jë mundu me kuptu në thelbë qka dhe me thonë me konë fahria. Pak të I kujtu që shëm një onë në atë periud, pak qoftë për shkak të situatës politike, qoftë edhe si qikë, e mande edhe si gru. Po jë mundu mësë më shku shpesh që mësë me lëndu, po të njëtë në kohë kom najshë shumë gjatë edhe kom folë për se cilin detaj. Po prapë se prapë jemi munu me qenë sinqertë ndaj një realiteti qoftë edhe me detajet të skenave, qoftë edhe me ato që ka po portretizojmë, qoftë edhe me dramën personale caj për mungesën e burrit pa gjetun. Prapë thëmë pa dasht me tregu gishtin ka kërkosh, po thjesht me përjetu si dramë njerëzore dhe thjesht nashta me kalzu që luftat nuk I hinë në punë kërkojna. Sepse unë jam e sigur që plët kojshit mi të sërbë nuk kanë qenë të lumëtur me qka ka ndodhë në Prishtinë, në prejtë Kosovën edhe qka do, po që si ka vetë kërkosh. Kështu që edhe fahria, unë me sa e di fahria ka ardhë dhe këtu ka bisedu edhe me njerës që kanë me sërbë të Kosovës, që kanë persona ose të ftëram ose të pagjetën në prej Kosovës, prej luftës në Kosovë, kështu që kur fahria mënët me ardhë dhe me për kundër dhimis edhe asaj që ka përjetu me diskutu, menoj që duhet se cili prej nesh, po në kuptimin e filmit jo mënu si eshtë veç me konë e sinqirë që ndryshës banë, na vrejnë tani. Hvala na toj iskrenosti I mislim da se osjeća iz svakog kadra. I stvarno mislim da to što ste uradili zajedno, ajde sad da pričamo o tim umetničkim elementima, dakle od režije preko direktora fotografije do glavne, ali I svih ostalih glumica I glumaca u filmu, mislim da to toliko ubedljivo nekako konstruisan taj svet, da sam ja samo
uplovio u to i potpuno verovao do kraja. Zašto si odlučio u stvari da kraj bude prvo ona scena kad igraju, pevaju i onaj njen divni osmeh, a onda identifikacija? Meni je palo na pamet da možda može da ide prvo identifikacija, a da se završi njenim osmehom. Ali obe varijante su mi zanimljive, ali me interesuje zbog čega si odlučila to što si odlučila. Po fillimisht, unë thashë jam mundu me kuptu që ka dhe me thonë me konë lëkurën e Fahriz. Për shumë gjana jam identifiku, si e thashë si shqiptare, mande si gru e si shumë sane. Po jam mundu me kuptu aspektin që ka dhe me thonë me hub dikon, edhe mësë me dit për 20 vjetë ku është. Adhem, ishtë dashtë me konë shumë e fështirë. Me hub dikon është fështirë çdo që e humb, qofta në luftë ose në aksident ose kudo, po me hub dikon edhe mos me dit ku janë, gjithmonë të man peng ajo shpresa që na është kthyer. Pak para se me injire me kompjut Fahrin, a pret hala burrin, edhe në mendjen time prita që kam më thonë jo, për shkak se e përmeni edhe zonja Natasha, kamioni që është në film, dyshohet që njerëzit janë vrarë, janë djeg, janë fund këtë kamion edhe janë gjujt në dri, edhe si pas mjekve të forenzikës me cilët kom komuniku për hulumtim, kur gjuhën trupat në ujë, sidomos mas i djegën, kështu që në atë aspekt, unë menova që ajo nuk shpreson mo që kanë me i gjitë, edhe a e më tha po, hallo thëm ka një herë qka nëse vjen burri vetë. Edhe jëmë adin tash nashta pak naive, po më prita që dhe ajo në një farë faze e ka pranu realitetin që ajo nuk është ma. Dhe kur më tha po, u shokova pak se thash që shjeton njëri gjithmonë me të e pridikon qka nëse vjen. Ma ndi kur donë me kry filmin, ti donë me vendos, unë kom dasht me dhonë shpresë mbi gjitha me këtë film, se menoj që tregimi Fahrijës është tregimi shpresës, se ajo mbi gjitha ja ka dalë, sot e ka një fabrik të madhe, në cilën punon, unë s'kom fabrik, i kom pas ketë kushtet me punu, ajo se ka pas asni kushtet dhe kreti ka bo, plus i punëson diku 100 gra cilat punojnë sot me to, besa dhe burra ka që punojnë me to. Kështu që jë mundu me kuptu që ata po në nënën tjetër sa mënët me pas fundin e lumë të në këtë film. Që thojnë anglisht, there's no closure to their story. Adhe nuk ka përmbyllje të regjimit të nëse kanë me që 20 vjetë janë të hekë. Kështu që gjithë qysh e kanë dhimbjen me veti. Për që ata, se ato shoqnia e traumatizume mas luftës, po se në Kosovë ko një përzimje mas luftës, një kaos indjenjave të lumëturis që nga shliru, të hutis që ta për njëherë patëm shumë zgjidhje, të pranis se jarë zakonshme ndërkomtare prej veç sërbë shqiptarë, tash u bënën edhe komunitetet tjera, po tani u bënën edhe shumë, edhe prej dhimbjes, prej të kalumës. A kështu që u koni një farë traume, një farë kaosi emocional, që se dishe ma e mikzua që ashtu ndodhë, e sidomos për këto familje, plus shoqni patriarkale. Kështu që këto gra janë paragjyku shumë, janë qujt me emna të ndryshëm, edhe menej që ajo valja që ato saher kanë këtësy, dikush ajo ka këput kongën. Edhe ju ka ardhë, janë i lajmë, ja dikush ju ka dhonë shpresë, kom një që është në që e ki burin, ose djallin, ose në Sërbi, dikon, ju kanë marë pare, gjithë, ja i kanë gëzu, e kanë pas gjithmonë të porzët e të nalëzët, kur s'kanë mujtë më gëzu mjaftu shumë, kështu që për qatë arsye, kjo film s'ka mujtë me pas një fund të lumëtur, sepse nuk ishë konë real, po sa do pak jo mundu me dhoni shpresë që ajo mbi gjitha prapë qohët edhe vazhdojnë. Ke shumë fundi bukur edhe artistikisht ke moment shumë i mirë, me këput që atë mirë, po unë ja bona pytjen veti qush po du me dalë, ajo pytja që na mësojnë profesorat e që e marrin si të mirë qenë, që qush po du me dalë audienca prej filmit tonë,
po në fakur ja bon vetë përnimesh atë pytje gjatë montajës, atëre vjente një përfundim që nuk do në audienca me dalë me qatë dhimë të madhe prej publiku, se në fund fundit po dojmë i dhojmë pak shpresë dhe publikut me shpresë që i dhojmë shpresë.